Përzgjidhen 18 gjyqtarë që do të jenë pjesë e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe që do të hetojë dosjet e SPAK. Këta gjyqtarë vinë nga radhët e krimeve të rënda ku shprehën vullnetin për të qenë pjesë e kësaj gjykate, duke qenë se prej 19 dhjetorit, gjykata e krimeve të rënda do të mbyllet përfundimisht. Në mbledhjen e zhvilluar këtë të mërkurë, u votuan për caktimin e 5 gjyqtarëve të përhershëm, mes të cilëve ishin Albana Boksi, Nertina Kosova, Saida Dollani, Dimitër Lara si dhe Sokol Binaj, ndërkohë u caktuan në mënyrë të përkohshme edhe 13 gjyqtarë, Nure Dreni, Daniela Shirka, Etleva Deda, Flora Haredinaj, Iliriana Oldashi, Irena Gjoka, Marcela Balili, Miljana Muçaj, Ardit Mustafaj, Bib Ndreca, Fran Prendi, Klodiana Kurushi si dhe Sander Simoni. Pjesë e rëndit të ditës së mbledhjes së KLG ishte dhe transferimi i gjyqtarëve të tjerë të krimeve të rënda, që nuk shprehen dëshirën për të qenë pjesë e gjykatës së re. Këta gjyqtarë do të ushtrojnë detyrën në gjykatat e rrethëve. Konkretisht, Dhurata Haveri kalon në gjykatën e apelit Durrës, Themi Petku në gjykatën e apelit Durrës, Gjevalin Përnoca, gjykatën e apelit Korçë, Gurali Brahimllari, gjykatën e apelit Vlorë, Idris Mulkurti, gjykatën e apelit Durrës, Luan Hazneziri, gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës. Ndërsa për gjyqtarin e krimeve të rënda, Dritana Lunaj, njëkohësisht dhe antari këshillit të lartë gjyqësor, këshilli miratoi transferimin e tij në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë.